Rugovec, pastaj kemi një mini mbyllje neve, që të bëjmë një mini mbyllje, dhe do kënohet konga, pastaj mora fjalë që do ta bëjmë të gjithë bashkë. Do të do hy Vesa, do filloj Vesa, do i bashkohet Arda, do i bashkohet Endriku, do i bashkohesh ti, tjetri unë rrrr. Vesa do bëna 20 veta në fund kongës dhe do ngrejmë dy flamurit. Bukur. Dhe do themi gjithë në kor bacu kry. Në qenë se e kanë si kështu. Kaq. Bukur. Kjo me parashikimin tim delior, nuk e ditë sa u shkon. Vetëm duhet me shkruaj çka do. Sketch nuk ka vlerë me bok, kështu që. Historinë e Kosovës, ai ato mendon. Gazi meritoni Arta. Ato mendojnë kokë që është skeçi, në thonjza, sepse duhet strukturuar që mos të jetë logoroik, mos të zgjasi pra po. Po, pa tjetër, mos se zdo e lehme shkua shumë. Po, ta thonë do të regulojnë vetë, dhe të zanë shumë, po, puna është se ta gjitha duhet në shkrujt. Po, do vidë shtrim, do të sotë si të mojë dhe gjëra dhe... A, vetë, mjerë, do të thonë, do të thonë, do të thonë të trena? Po, shko plej. Po, do lejt jatat, për shemë, të të dhja. Apo të lajnë vetë. Ok, yes. Qa ka? Azi. Azi da. Mund të një majnë. A? Mund të një majnë. Qa më janë, nuk e kuptoj pëse. Shkonin, shkonin. Në razi, më. Shko. Do të ajshëm. Qa fëse do me shko. Pa, farim derit. Qa problem? Më bërë e pis? No, no. Ok. Lërja që ujë, Romeo, se i nga... Që do ngejtën atje dhe do fillojnë të plasen, dini? A, ti boj një herë. Dini. Aha. Bashdojnë. I të bashkë që i bëjnë. Në bëjnë. Se i qëra. Unë e kuptoj, që shi... A disë është puna, unë e kuptoj që je... Në nervë, ose... Në shalë me folë dhe apë? I trishtuar... Nga Lisi... Êshtë qef kur ka një njëri që ka afeksion në gjithë këta stres? Ju ka më zili? E shumë bukur. E shumë në pak besh. Po, se ke njëri që e di që sa thot me të keqë. Ale, në shurin tim duke sigurio funksionon i mirë me këta. E ruan i njërë tjetë. Pa. Nuk i kemë u shtriti. Hajde i kemë shtrijem, jaj se unë kam nevoj, do vish? A shua? Okej. Po pinë kafe dhe erdo. Mirë. Vërësin gjyën të deja. O, zoti malë, si kapet. Nga i shefi që s'veqë ti? Pa. Ka qeni. Ti ta shko, nëse do më shtrisë dhe t'lajk të pjata. Uftonë të një minutë. Në kapet për prende të shi... Okej, ta shi erdi kënej, i kua në edhe. Po i kështë pi kafe, gjasë dhe do flej i kjumë. Do pi dhe cigare. Pa. Do më bërë dhe në i mua beta, ne? Se mos ngele të pishman. Êshtë totalisht me nerva. Por është dhe më vjen kej se... Po ka mundin të lysi akoma? Po, totalisht edhe... Graciano këte donte. Graciano ka bo këtë... A i ka... Di që ka bo? E ka pa që... Lisi ishte i dedikuar totalisht të këtë Romeo, sa shu ishte, dhe ishte gjë e bukur, okej. Edhe ishte këshiltari i shumë situatave, që e që të thonë të gjë, me njaftofët, okej. Edhe aji menoj mjë që t'ja hiqte. Pa dhe kë, dorit që kë... E ka bo aja të dy matematikën që qifti nuk delë si njerëz janë kurioz. Edhe zori Lisin. Dhe kaloj Romeos, ka nevoj për kone vetë. Duhet i kaloj edhe shpejt e shpejt, jo kone vetë, shpejt e shpejt. Ka nevoj për kone vetë. Ta bluaj, ta pranoj.
Dhe pasaj, vazhdoj. E lirë që djallë Florinë.